Jemi këtu rreth në studio, kam kënaqësinë të kem deputetin e Partisë Demokratike, zotin Dashnor Sula. Zotin Sula, faleminderit që u bashkuat në zonën 0. Faleminderit për ftesën. Është hera e parë që vin në emisionin tuaj. Uroj ju e fundit. Ja, sigurisht. Shpresojmë që të kemi ftesa të tjera, do në sa të kontributit. Më shumë kënaqësi për politikan, politik, edhe media që ka rol shumë të rëndësishëm. Politikan të vjetër, padyshim që deri është gjithmonë e hapur. Zotin Sula, do doja tani se bisedën në fakt kisha zonjë Mehmeti pak më parë, besoj dëgjuat. Si është situata mes LSI-s dhe PD-s? Kemi parë akuzat shumëta nga të dyja palët, tashmë duket se nuk ka më qetësi dhe dashuri, nuk ka më. Në radhë parë shpreh keqardhjen për nivelin, do të thosha, jo normal të debatet e cilat zaurohet, sepse normalisht, mjallë, do të thoje që politikanët me një përvojë apo ato të cilët i përkasin një nivelit lartë, duke qenë sekretar parti apo numri 2 partis, kujdo qoftë partive, do të tregojnë një maturi në mënyrën e artikulimit të gjës të cilët bëhet. Dhe nëse një debat kalon deri në akuza të thosha private, personale, mënyra nuk është kjo e duhura. Sigurisht, unë do të përmbledh vetëm me dy fjalë, që duke qenë edhe në në funksion të një ish prokurori, të cilët di se si mund të bëjë një rrugë një hetimi apo të marrë si një prove apo të përfundimit se si do jetë një proces, do të thoshe vetëm kaq. Nëse të dy palët mund të japin argumente dhe kundra-argumenta, sigurisht po të kishim një regjistrim nga aja deri e gjëja të bisedave, nuk të flicim më në këtë lloj debati. Por të një debatit të cilët kam thënë, ke thënë, kemi biseduar, kemi folur. Duhet dhe, prova. Jo, po do të kjo ngjelet do të thosha në tagën e secilit person të cilët mund ta suportoj me shumë do të thosha me kujdes, edhe do të ishte gjë më e mirë për të dy palët. Nuk dua që të hyj këtë lloj diskutimi, këtë lloj debati, por jam prior, jo nëse dua të mbroj Partinë Demokratike apo zotin Bardhi personalisht, por jam i prirur që dhe logjika thjesht të çon që diskutimet të tilla kanë ekzistuar përpara, do të thosha, se sa të çelë një fushat elektorale apo përpara sepse të dilin listat emrore apo të mënyrës së daljes në zgjedhje të opozitës. Se fakti ishte që qoftë LSI-a, qoftë PD-ja përbënin dy forcat kryesore të opozitës dhe jam i prirur të besoj që diskutime mënyrën se si ka qenë për të dalur në zgjedhje me një listë përbashkët apo me lista veç për në mënyrë për të maksimizuar votën në një formë të caktuar, sigurisht këto janë bërë diskutime. Fakti tregoi tani që në zgjedhjen 25 prillit partia Lëvizje Socialiste për Integrim nga 9 mandate në mosgabim që kishin në 2017 ka aktualisht 4 mandate. Po të marrin edhe qarkun e Elbasanit, të cilët nuk arriti që të marrin një mandat dhe për hirës të vërtetës, pati një numër të caktuar votash, nuk mund të them që ishin pak, por jemi dëshmitar dhe unë si deputet i qarkut Elbasanit që LSI-a ishte në mënyrë inekzistente në qarkun Elbasanit. Sidomos nuk ka qenë pranishme, nuk ishte pranishme për shumë faktorë dhe sidomos edhe faktorët edhe presionet të cilët u ushtruan ndaj LSI-s. Për këtë do të jemi të qartë, elementi i caktuar të Partisë Socialiste nxisnin gjithmonë njerëz të tjerë të cilët të kishin konflikte dhe pati goxha përplasje të fortë për mos të bërë fushatë do ato personat të cilët të mbështesin LSI-n. Zërisuja, ju... Ka i besoj që është shumë dakord, normal. Po, tani një pyetje si demokrat, e parë në bazë, së mund të ke dëmtuar për dënë kjo koalicion, edhe pse jo para prak, po me LSI-n? E ka dëmtuar apo ka ndimuar? Si demokrat, ata që në bazë... Unë mendoj dhe gjykoj që personalisht. Po të ishte pyetur ju. Po të ishte pyetur unë, zgjidhja më mirë ishte dalja së cilët në listën e vete. Për mua, pse? Sepse demokratët kanë një ndjeshmëri. Nuk e voton dot që si një demokrat. Pikërisht, Lëvizja Socialiste për Integrim njëherë ka patur koalicion me Partinë Demokratike, njëherë me Partinë Socialiste, njëherë vetëm. Pra, janë këto lloj që ndodhin, që të jemi të qartë për në orientimin e elektoratit. Por, duke qenë si një forcë opozitare, sigurisht edhe është më afër Partisë Demokratike, flasim për para 25 prillit dhe tani, sigurisht,
dhe unë gjykoj dhe mendoj që lëvizja si lëvizja për interim, pavarësisht që ka një numër të caktuar të vogël të deputetëve, 4 deputetë, por do të luajë një rol të fortë si opozitë dhe është normale një gjë e tillë, dhe sigurisht do të bashkohet edhe nisma dhe të cilët të ketë një bashkëpunim me Partinë Demokratike si forca kryesore e opozitës. Dhe Sula, kthehemi tek situata brenda Partisë Demokratike. Ju jeni nga demokratët, demokratë orëve të para. Dhe 31 vite më pas jemi në këtë situatë. Kjo situatë brenda Partisë Demokratike. Sa cila është ka pasur situatë më të rëndë se kjo në gjithë historinë të Partisë Demokratike? Do të thosha në radhë parë do të shpreh keqardhjen për situatën të cilët ndodhet Partia Demokratike. Nuk duhet ta fshehim, do ta pranojmë që është një situatë jo normale. Nëse do të bëj një krahasim, do të thosha të një personi të sëmurë, të cilët kanë nevojë që të shërohet. Varet shkalla e sëmundjes sa është, apo injeksionet të cilët do të duhen për të bërë një shërim të tillë. Vetëm një gjë është e sigurt, që t'jeni të sigurt ju, falë që i përdrejtojnë personalisht ju, dhe kujdo qytetarë shqiptarë në ratë parë demokratët, që Partia Demokratike s'ka për të vdekur kur. Pse them një gjë të tillë? E them sepse idealet e dhjetorit, të studentëve dhjetorit nga të gjithë bashkë moshatarët që nga patëm në të kohë dhe shumë të tjerë do të bëjnë të mundur që Partia Demokratike të ekzistojë. Dhe për këtë nuk është sepse është sot Berisha apo ka qenë Berisha apo është Basha apo do të jenë njerëz të tjerë më brava. Partia Demokratike do të ekzistojë. Për këtë nuk ka asnjë lloj iluzioni. Pyetja është si do ekzistojë pas 19-s. Pikërisht. Problemi tani është që fakti është që nga Partia Demokratike qysh nga 8 vjetori ku filloi lëvizja studentat, me 11 vjetor kur u shpall që nga patur fatin të jem në televizje, dhe nuk mund të harroj kurrë ato emocione unë dhe bashkë gjithë moshatarët e mi, po ju them që kanë dalur shumë parti të tjera, që do të thotë po ta kuptosh në thelbin, është që Partia Demokratike ka vluar gjithmonë, prandaj është një parti e lirë. Nga Partia Socialiste, përveç Lëvizjes Socialiste për Integrim, që është qar, pjesa tjetër ka qenë gjithmonë, të thosha më dakord, po duke marrë këtë logjikë tuajën, asnjë nga partitë e djathta nuk ka ngritur kokë. Ndërkohë që LSI arriti të hyjë në parlament. Po pa diskutim. Jo, ka patur, mos themi që siç është ka patur rol, do të thosha, në demokraci, sepse nuk mbatet vetëm me qenien në parlament. Kontributi i një force politike nuk është vetëm qenien në parlament, sepse ka qoftë në marrëdhënie të caktuar në kur jeni në majorancë apo kur jeni në opozitë. Kë pa diskutim. Tek gjendja aktuale të cilët ndodhet Partia Demokratike, thash fillim shpreh keqardhjen. Dhe këtë unë do ta filloj nga zoti Berisha, për një arsye shumë të thjeshtë, duke patur parasysh që është një ndër liderët kryesor për gjatë tyre 31 viteve, apo personat kryesor të cilët do të thosha krahasimin që ka ngritur themelet e Partisë Demokratike të kësaj shtëpie që cilët kanë sot gjithë demokratët, dhe e kam thënë qysh nga dita e parë kur kam dalë në emisionin e parë tek News 24 që i takon Sali Berishës të bëj sakrificat sublime për Partinë Demokratike, sepse është shtëpia e cilë ka ngritur ai bashkë me ne. Unë po sakrifikoj për të demokracinë e partisë. Dhe unë sot nuk më vjen mirë që Sali Berisha bashkë me disa të tjerë ose shumë të tjerë të cilët kanë qenë përgjatë tyre 30 vite bashkëpunëtorë tonë të afërt të ngushtë të Partinë Demokratike, ta shemin këtë shtëpi. Unë do të thosha që sigurisht që kjo shtëpi ka nevojë për riparime, por nuk është një shtëpi të cilët duhet të shembet. Fatkesisht, konstatoj që akuzat e gërësia të cilët ndodhë sot është për taru keqë, dhe nuk do të desha kur se si që të kushtdo që ofë nga Sali Berisha dhe të gjithë demokratët tjerë të cilët kemi qenë bashkë në të 31 vite të bëjnë të gjë për Partinë Demokratike. Sigurisht, kush është rruga? Unë i përkas atyre politikanëve të cilët mendoj dhe gjykoj që forcës të në politike, shpis që është Partia Demokratike, nuk duhet i dalin të gjuhe me dru, me gur, madje me varre, apo të themin fund me handitank. Absolutisht. Pse? Pse? Kemi dhënë për këtë Partia Demokratike, por dhe kemi marrë nga kjo Partia Demokratike. Qoftë Sali Berisha, që i ka dhënë shumë Partia Demokratike, pa diskutim që ka marrë shumë nga Partia Demokratike, dhe do të kemi një gjë parasysh, që Partia Demokratike është një parti e cila ka lind nga zëri dhe nga lirit nga liria e që ka kërkuar studentët dhjetorit dhe është rritur nga ato
demokratët të cilët kanë dashur gjithmonë që Partia Demokratike të jetë me vlera. Dhe tani kur vjen momenti, do të thosha në kuptimin figurativ që xhir pa dashur të përdor të lloj termi, është dalur ose janë xhirur jashtë kësaj partie, sa shtëpie, qoftë zoti Berisha apo disa persona të tjerë, ne të dalim dhe ta shemim të partinë. Do të thosha që në fund fundit duhet bërë sakrifica. Përsëri që ndroj kësaj. Nuk e sakrifica, çfarë sakrifica është? Tani, okay. Marrim analizën. Analiza është kjo. Jo, unë teza që unë ngre Berisha i mbështesin në një prej tyre. Unë deri në datën 9 shtator kam qenë po të thosha, po të bëj një krahasim zgjedhje, 10 herë zgjidhje Berishën dhe një herë zgjidhje Bashën. Deri me datën 9 shtator të vitit 2021. Po në 10 çfarë? Amo nga data 9 e te tani kemi gjë parasysh. Kur humbëm zgjedhjen 25 prillit, unë personalisht kam patur një takim me zotin Basha mbas 4 ditësh dhe personalisht i kam kërkuar zotit Basha që zoti Basha duhet të marri në dorë totalisht Partinë Demokratike në kuptimin sepse do të jemi të sinqertë. Kush është sinqeriteti? Unë, familja ime të cilët jemi rritur me mitin e Sali Berishës dhe shumë të tjerë, kemi parë që zoti Basha mendoj që nuk ka qenë vetja deri në 25 prill, totalisht në vendimare do të thosha. Sepse figura e doktor Berishës ka qenë jashtëzakonisht ose bënte hije tek zoti Basha, atë duhet ta pranojmë. Pra u provua që zoti Basha, si kryetar i Partisë Demokratike, dhe zoti Berisha brenda që Partisë Demokratike duke pasur do të thosha atë hije të rënd apo në vendimare të cilët pa diskutim që ka patur rol, te nuk do ta mohojmë, sigurisht nuk dha atë efekt që duhet të jepte. Tani, sigurisht zoti Basha për mua ka qenë besnik i qëndrimeve për zoti Berisha për gjatë 8 viteve. Këtë duhet ta pranoj. Do duhet ishte apo jo? Për mendimin tim, po ta analizosh ashtu sepse gjithmonë mbrapa bën analiza e ngjarjeve. Edhe Berisha nëse zoti Berisha në vitin deri në vitin 2017 ka qenë pa diskutim që duhet ishte i pranishëm sepse fund fundit ishte kryeminist në vitin 2013, pavarësisht shumë se zgjedhja ishte deputet. Në vitin 2017 do të kishte qenë për mendimin tim një lëvizje e zgjuar politike për të dhënë për të rritur figurën sa më shumë të zotit të Basha, sepse po të shikosh kundërshtarët ton politik, zoti Rama, që në zgjedhjet e vitit 2017 dhe në zgjedhjet e vitit 2021 asnjëherë nuk është paraqitur me program për shqiptarët, por vetëm thjesht ka paraqitur doktor Berishën ose Berishën si gogoli i demokracisë dhe si kundërshtar të socialistëve. Në një kohë që e ka përdorë këtë kartë shumë fuqishëm dhe unë mendoj që ka patur një rrjedhë të votave në këtë lloj formati të cilët ka qenë Partia Demokratike. Ndërsa tani mendoj që Partia Demokratike nga data 9 shtator që zoti Basha është kryetari i Partisë Demokratike, të cilët përpara 3 muajve në Mosgaboj ose 4 muaj në Korrik, ne mbajt kongresi. Unë do të pajtohesha totalisht me zotin Berisha, nëse kjo do të kishte ndodhur mbas 25 prillit, në kohën kur u çel gara për kryetar partie, që zoti Berisha vetë ka votuar për zotin Basha, siç ka thënë. Edhe i ka mbajtur një qendrim, do të thosha, lojal për të rikonfirmuar zoti Basha dhe tani me datën 9 shtator ndodhi kjo që ndodhi, që u pezullua zoti Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, filloi kjo lloj lëvizje. Pra do të thosha që unë mendoj dhe gjykoj përsëri që roli i zotit Berisha në Partinë Demokratike pa diskutim është i madh. Pa diskutim ka mbështetjen e zotit Berisha sepse fund fundit ka militantë. Në momentin presim nisi foltore në Sarand. Dhe këtu do duhet ndalesha. Si keni parë këtë foltore? Si demokrat, si mbështetës në pikpamjen do thosha të vitalizimit ose të gjallërimit të Partisë Demokratike ka vlera, pa diskutim. Por mënyra se si po shkon kjo gjë tani për drejt kongresit dhe mënyra se si veprohet, sidomos ditët e fundit dhe akuzat e rënda dhe mos transparenca, do të thosha, për sa i përket listave për në Kuvendin Kombëtar, le shumë për dëshiruar. Dhe ka një problem që të cilët nuk shkon, sepse artikulimi tezave të cilët u bën në çdo foltore për demokratizimin e Partisë Demokratike dhe në momentin e fundit tani nuk rezulton demokratizim të Partisë Demokratike, sepse zoti Berisha vetë e shpalli që përfundimisht unë do jem kryetari i Partisë Demokratike për para kuvendit, do të jem kryeminist i Shqipërisë për para kuvendit, do të thotë që s'do ketë asgar dhe nuk për çfarë do diskutohet më në kuvendin me datën 11 dhjetor. Në sulja dhe pyetja e fundit, çfarë do ndodhi në 11 dhjetor? Përpara se të shkojmë me datën 11 dhjetor ka rreth një muaj përsëri kohë dhe të gjithë të dimë, shikojmë që ka dy ditë që ka nisur një debat i madh për sa i përket listave të
antarëve të cilët delegatët të cilët do jetë në kuvendin gazetarëve të gjithë Shqipërisë. Dokumentat, kështu që nëse i kemi të pamjet, kur thotë Paloga që tregon dokumentat, nuk mund të verifikoj, nuk është ajo rruga e duhur, të jemi të sinqertë. Unë nuk i hyj numrave që janë 4200, janë 1800 apo janë 2000. Por ka një rregull se ka është institucion partia demokratike. Në mënyrë të sinqertë, unë personalisht doja të besoja që nëse janë aq, sigurisht ka një vlerë. Janë edhe më pak, por sërish ka një vlerë. Por thjesht kuptoj që ato të cilët e kanë udhëzuar zotin Berisha, mendoj që duan të krijojnë atë që ka më shumë se sa gjysma për të krijuar shumicën, idenë e shumicës. Po të jeni të bindur që unë e kam bindje që numri nuk është ai numër. Sigurisht ka mbështetje. Pa diskutim mund të jetë 1800. S'ka asgjë të keqe, por rruga e ndjekur sigurisht duhet paraqiten këtë verifikim, sepse secili delegat duhet të pajiset me kartën e delegatit për të bërë verifikimin në kuvendin me datën 19 dhjetor. Është një rrugë të cilët e kanë ndjekur gjithmonë Partia Demokratike dhe nuk kemi pse të fshihemi. Ai të cilët ka firmosur, kanë shkruar një del zot asaj firme. Është thjesht duhet të verifikohet sipas strukturave që më të vërtet a ka firmosur zoti Sula? Po, a është delegat zoti Sula? Po. Normal, sepse ai nuk mund të ndryshojë mendimin atij delegati i cilët ka firmosur. S'ka arsye. Pra, lë një pikpyetje jashtëzakonisht të madhe mënyra e fshehjes së këtyre listave. Pra do ketë kongres apo jo 11? Kuvend, ndjes. Kuvend, ato janë, nëse statuti ka përcaktuar që 1/4 dhe kalojnë si pas regullit në partinë demokratike që do dali objektit të cilët do të miratohet në kryesim, por deri tani dyshoj shumë mënyra se si pëndiqet dhe procedurat të cilët pëndiqet, sepse le shumë për dyshuruar dhe kjo është për taru keqë. Thash, u fillua mirë, pati këtë lloj rrjedhe do të thosha votore që vitalizoi do të thosha momente caktuara dhe me shumë vlerë Partinë Demokratike sepse në fund fundit zgjon i jep shpresë demokratëve, por në fund tani ka një zhgënjim të cilët unë e vërej edhe tek disa njerëz ose tek shumë demokratë të cilët edhe kemi kontakt. Unë nuk bëj pjesë në ato deputet ose funksionarë të Partisë Demokratike të cilët kam mjetet të bëj presion apo të qoftë demokratët të cilët janë të lirë të zgjidhin. S'ka është normale. Unë mendoj dhe besoj atë që kjo është familja e Partisë Demokratike dhe sido që të jetë nesër, sido që të ndodhi, partia është më e madhe se Basha dhe Berisha. Berisha, dhe ato duhet votojnë të djathtën dhe ato janë më fanatikët të cilët votojnë Partinë Demokratike. Ju shumë faleminderit, ju uroj suksese në parlament, por në këtë situatë uroj të dilni më fort sepse një parti demokratike e fortë i shërben gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Faleminderit edhe për ju për ftesën.